Edhe ne jemi gati për një tjetër destinacion. Momentalisht ndodhemi në Himar. Po do lëm Himarën dhe do shkojmë në një fshat shumë interesant. Është 18 km larg nga këtu. Po, t'ua themi kështu si mendima, që pastaj ta gjejmë kur shkojmë atje. Emri fillon me B, bëjmë 30 minuta për të shkuar. 18 km nga Himara, emri fillon me B, 30 minuta për të shkuar, gjejeni vetë se cili fshat është. Nëse nuk e keni gjetur, ja u tregojmë ne kur shkojmë. Borsh, ai që fillon të në bën. Erdhëm në Borsh. Dhe ndalesën e parë këtu në Borsh, ne do ta kemi te kalaja e Borshit. Ne jemi këtu në fund. Deri te kalaja rruga është asfaltuar në fund dhe mund të shkoni fare lehtë edhe me shapka. Me shapka. Ne apo edhe nëse jeni me shapka mund të gjeteni larg nga kala. Kështu që ne mund ta bëjmë rrugën për të ngjitur. Thonë që është rreth çergore 20 minuta, ne sot do vëm orën në dorë. Ne do ta provojmë dhe do t'ju themi sa zgjat. Për të parë se sa minuta do zgjas deri në kalat. Nëse më shkosh deri në kala me makinë. Me makinë jo, vjen deri në fund të fshatit, deri në fund të fshatit, vjen me makinë. Dhe pastaj kur fillon rruga që gjarpron për në kalat, do të ecim këtu. Nisëm ngjitjen. Por ne nuk jemi vetëm në këtë ngjitje, do të na shoqëroj zoti Ridvan, që është kryeplaku i fshatit Borsh. Po. Dhe do na tregoj historinë e kalasëve dhe historinë e Borshit. Po. Zotë Ridvan filloj që ta një që të nga tregoj histori për malet, për rreth, për kalan, kështu që e gjithë rruga do shëshërojt me informacione. Borshi ndodhet në jug përmit të Shqipëris. Është një me një bregdet të veçan. Sa kilometra është bregdeti Borshi? 6 kilometra. 6 kilometra, është mi i gjati nga të fshatrat. Në tërë Shqipërin jug për një more. Këtu ku jemi neve, kemi përbalë lugin e Borshi që fillon në qafë dërrasës a fërkuqit dhe maron të grike bodarit pas kalas. Êshtë një fshat që i ka të tëra resurset për zhvillimin e turizmit, të tëra lojtë turizmit, që tek turizmi gjyëtar, i aventurës, i kulturës, i bregdetit, i të tërë, i malit e gjitha. Në 10 minuta më vonë dhe ne jemi te kalaja e Borshit. Këtu është hyrja e kalas, është shumë freskët se bën foren. Këtu porta kryesore e kalas. Dhe tani do ngjitemi sipër në kala. Tani ti thej që kjo kalaja është sa e madhe? Është 5 kilometra, ashtu 5 hektar. 5 hektar. Si pra që 4 ore. Lartësia është nga niveli detit 306, sipas topografisë së shtrakut. Në këtu duket e gjithë via bregdetare e Borshit. 6 km. 6 km. Nga fillimi aty deri në Qeparam. Ky është fshati i Borshit. Ajo që simpali fshati i Borshit fillon këtu dhe pjesa Kodrës. Ai që edhe ajo pjesa e Borshit është po quhet Qazimpali. Si quhet Qazimpali? Qazimpali e. Pse? Ashtu ka vënë emrin në memorin të kosmonizmit apo në shtet. Kjo Kodër quhet Sopot ose Borshi sot, ose kaleja e Borshit ose kaleja e Sopotit. Ose e Borshit. Ky është pika qendër e Borshit. Nga ana strategjike është vend shumë i veçantë për ballka detin, këtej ka që lidhet me lumin e Vlorës e me tëra. Tu çfarë ka mbetur në këto rënoja? Këto rënoja kanë ngelur vetëm gurë dhe mure, një pjesë të prishur sepse kjo u dëmtua më shumë nga 20-50-ta. Masi para shërimit dhe masi shërimit. Era njerëz morën shumë gurë për shtëpi, po. Si është historia e kësaj kalaje? Historia e kësaj kalaje fillon para Erësëron në shekullin e 54 të erësëron, kanë filluar punimet e parat kalas Borshit. Atëherë kanë filluar në vjetimin ndërnje, e kalas. Pasaj në shekullin 56 të erësëron, forësat të ndryshme barbare e shkatruan komplet. Dhe në mesjetën e mas kësaj u rinëtua.
Në shekullin 18 u pushua nga Ali Pasha. Dhe në kohën e Ali Pashës është ndërtuar e zonja? Dhe kjo, Ali Pashës dhe në atë kohë e ka marrë në kontrol, në pushim për 29 vjetë Haji Bejdo Vasili, një biri këti vëni i fshatit. Në vitin 1898 e mori përsëri Ali Pasha, deri në ditë, deri sa shkrua Shqipëria në që, kjo e pavarësia, nuk u morë vetë që bënë pas. Kjo është një objekt kulti që është në rënime sipër, është gjuna do mirë majtë, shiko që kam qa. Po, janë bërë qartë. A shkojmë të inspektojmë pak në Udhëtarët? Ka qenë me piktura e tërë kjo. Komplet kjo, lartë, shiko. Ka qenë gjithë se me pikturuar. Ajo aty është shtëpi? Po, shtëpi. Si janë shtëpi tradicionale të Borshit? Në përgjithësi... Paca ti... Në përgjithësi, shiko, në përgjithësi kanë qenë shtëpi me të mëllura me tjegula, jo me soleta të vjetra. Të rejet pasaj filluan i bënë me soleta. A kanë qenë zakonisht di dhoma, guzhina, anekse dhe si punë verante apo... Këto ki ka qenë më... Këto ka qenë modeli. Kja për shembull ajo aty është një shtëpi e vjetër po, e Borshit po, që ka një po, po, ajo ti, qati me... E, po, me qati ka qenë ajo. Janë gryka topash, po, që janë aq të rënda, sa nuk kanë mundur që t'i shkullin do dhe t'i shesin për skrap, dhe fatmirësisht kanë bjetuar. Po, po si gryka... kur unë me një lëvizje të ta hedhtutje. Hajde, hidhe dhe unë nuk përgjë. Me lëvizje magjike. To grykat e topave ishin drejtuar e kënja bregdeti. Ja, kanë qenë atje, atje ishin. Edhe ti kanë pa dhe tjera që kanë qenë këshu. A janë përdorur ndonjëherë këto? Ka qenë nevojshme? Në shiko, ata janë përdorur në kotë të lashat. Topa gjize. Nuk gjithë kolla gjiza. Kur lëvizë ajo ti? Janë përpjekur ama ta heqin. Ja pas kanë vënë një kavo këtu, po prapë se kanë marrë.